Mirë se erdhët në balkonin e hapur, një CK, me një ekspres epizod podcastit ton Terminal, me një edicion veror, me një mësafer shumë special. Në atë kohë që quse Diaspora Talks, përshkak se gjatë verës, zakonisht kemi me dhjetra njerëz për diasporës, profesionistë fushave ndryshme, cilët shfrytëzojnë pushimet e tyre verore edhe vizita në familje për me ardhë në një CK për me kontribu në komunitetin tonë. Sot e kemi një mësafir shumë të veçantë, një mik tonin, shumë të mirë, edhe që dojmë shumë këtë komunitetin. Nëse kisha mujtë me zgedh njerëz më të veçantë prej diasporës, natyrisht që ky person kishte me qenë në top 3-she. Njerëzve që edhe kanë të arritura profesionale, personale, por edhe që japin mbrapa për komunitetin, për shtetin edhe për shoqërinë. Jo veç Kosovë, po kudo që ka shqiptarë. Kam kënaqësinë që sot në këtë epizod shumë special, me pas një mësafir shumë special, e ajo është profesori Visar Berisha prej Arizona State University. Visar, mirë se erdhe një CK me të thonë, po më duket pa lidhje për shkak se ti je në shtëpi, po kënaqësi që gjete kohë për me ardhur në këtë epizod të podcastit tonë. Shpen, faleminderit për këtë prezentim të këndshëm edhe për ftesë në këtë epizod speciale. Me shumë qef, gjithë kom qef me ardhur një CK dhe gjithë kom qef me pa zhvillimet këtu se çka jeni duke bërë. Na besoarin kemi pas në disa epizoda, në disa aktivitete në ICK, por që kjo është hera po që ulim edhe folim një me një për kret tema që na interesojnë dhe me cilat kemi me pas mundësi me ndonja 40 minuta për komunitetin. Për shkak se çit epizodë po bëjmë për komunitetin, unë e kam dëgju tregimin tënd, e di historinë, por na shënoi që na me syza për shkak se vera. Po që syza ka ndallim. Unë i kom syza thjeshta, visarës tash përkallëzë që i ka syzat e meta, po më doko që une jëm në disfavor së tashti se këmë me siguri i ka këtë që ka i dalin dhe që ka me lëzu i ka syza, apo jo? Po nëse së mbjen me endë që ka vetëm e pysh këtë farë meta, që me thonë në moment edhe në tregoj. Po doko që pas ka bu që të dy kamera pisha. Po vesh nuk jenë aktive. Nuk jenë aktive. Po. Që ka mujnë me bësh të syza edhe Çka janë ndryshe prej syzave, për shembull pi Google Glass e këto tjera? Po, dallimi kryesor me Google Glass është faktikisht që mundesh me fol direkt me një AI. Okay. Dhe ja bën një pyetje, për shembull, hey Meta, I'm in the middle of recording a podcast in Kosovo. Give me an interesting fact about Kosovo that I can repeat. Edhe ta jap. Është ajo pse tash ai të bëj gjorë. Tash jo, jo. Tash po. Po. Po është shumë interesant. Tash kam më shihur shumë atleta komplet intervistat. Edhe kë ka të mira me hin provime tu, më thonë kam një problem me sy profesorit. Ti ta bëj. Për ndryshe për juve që nuk e njeni, po natyrisht që njeni, po ka edhe njerëz që nuk e njohin për shkak se ka shumë informata online. Profesori Visar Berisha është shkencëtar, po është edhe ndërmarrës. Jeton në Tempe, në Arizona. Edhe është profesor në Arizona State University. Për para se me kalu të aja se që ka bën visari në Arizona, edhe ndërlidhe me komunitetin, ndërmarzve, shkencëtarve, sektorit ICT-s, une kom qef me ndëgju të regjime se që shka shku dhe në Amerikë. E kemi ndëgju për Betim Devës, e kemi ndërgjënu për Krenar Komonit, për këtë njerëzë që kanë ardhë kove të fundit në ICK. Pa ka shumë një historik që përfundove në Amerikë edhe pse bashkë në Arizona. Po. So, 10 vitet e para atje të stemi kam kalu këtu, dhe më thonë Dardanin, në shkollën Dardania kam qenë pe klasës partë dhe në klasën të katërt. Në vitin 1990, baba pa të apliku për këtë scholarship, Fulbright scholarship. Mm-hmm. Edhe në vitin 91, dhe më thonë ja ofru, në vitin 91 shkum në Arizona, bashkë në ASU, Arizona State University, mm-hmm. Ai kësi researcher, si hulumtus me një laborator atje, kemi pas me nëjë 6 muaj. 6 muaj u bën 34 vjetë. Mirë po ka qenë, është shumë një tregim interesant. Në fillim, pas 2-3 muajve të parë, vetëm filloj situata këtu me ndru. Edhe baba i këqyrë ke mundësit për qysh me nëjët atje. Ka pas një kolegë nga Kansas. Kansas, senator në Kansas ka qenë Bob Dole. Mm-hmm. Ai kolega i vetë, ajde pishkrujmë Bob Dole, me këqyra mundet me sponsoru nëjtje në juaj këtu. I shkrytëm edhe i faktikisht përshkak Bob Dole në ndru statusi prej, si me thonë, temporary residence në permanent residence. Okay. Qajo ke pika kryesore, mandej pas kemi nëjtë në Arizona disa vite, aty jam shkollu, kam qenë në Boston
një 2 vjet për një postdoc në MIT e mandej kur u hap pozita në ASU për profesor aplikova dhe u ktheva prap. Unë se pas a di që të regjen për ndryshë rruga Bob Dole është tu pak ma poshtë. Bash. Nëse kjo arpi Dardanisë e kipa dhe boostin e Bob Dole-t, është një rrugë që... Po, po, që... A e mon men, si fmi, senatorin, Bob Dole-n apo... Bob Dole-n? Po e kena përmen shpesh përshkak se nga ka ndimua. Po, dhe. Po. Edhe jo që e kena njoft, nga kolega i babës bashkë është shkru me zyrën e ti. Mirë po e kena përmen shpesh edhe kena qenë falenderus. Super. Na me Visarin e kemi pas një njallë përshkak se Visari është bëgi i kyqën tashtin këtë fushën e AI. Edhe kemi pas një event vitin 2022 kur nuk u fol shumë për AI-n, s'ka qenë ChatGPT-a, trend, kemi fol për demystifying artificial intelligence. Edhe unë tash po duam ka shumë Visar me kalu te pjesa se çka bën ti në Arizona State University. Duam tash edhe komuniteti jonë me ndëgju pak për projektin që ti ke punuar me Health Tech. Po. Edhe çka keni bujë që përmes ndryshimit të delave të zërit është parashiku një smundje ose e keni bërë një early warning. Po, po. Nështë avisht për që të produkt në akallë zbë pak. Po, po, gjithësysh. Që nga vitit 2013 jam në ASU, në Arizona State University, atje u theqi një laborator ku une bashkë me PhD studenta postdoc të bojmë hullumtime në përdorimin apo zhvillimin e AI në industri të ndryshme, njëna për ty në është Health Tech. Në mas shumë të mirëm, kryesisht mirëm me zhvillimin e AI për procesimin e zërit, zërit njeriut, për arsyet ndryshme, për shumë nëse keni përdor Siri, apo ChatGPT, këto verzionet të reja, Siri e shëndrën zërin në tekst, po. Automatic Speech Recognition, ChatGPT e shëndrën tekstin në zë, kur të fletë. Po ato jenë loj algoritme, AI algoritme, cilat e procesojnë zërin për arsyet ndryshme. Prej vitit 2015, 14-15 ashtu diçka, ne jemi marrë me një projekt me zhvillu AI për procesimin e zërit për arsye shëndetësore. Me siguri e ke hetu që në shumë raste kur dikush është smut apo nuk njët mirë, e hetën se i ndronë zoni. I ndronë. Po. E tash i kemi zhvillu disa algoritme cilat faktikisht e analizojnë zërin edhe i detektojnë ndrimet dvogla ndoshta që ata vetë nuk i perceptojnë, mirëpër që janë transishme. Arsyeja kryesore është për me parashiku smundje që mundën me ndodhën të ardhmen si pas ndryshimit në zonë. Shemboj, për shembol Parkinson's disease, Parkinson's disease të limiton lëvizjet në trup. Për me folj, do të me lëviz gjuhën, do të me lëviz gojen, e si pas analit, ato do me thone ndrojnë edhe zërin nëse ki problem me këto levizje. Si pas procesimit zërit, mandej mundë me detektu shajet e partë smundjeve të ndryshme. Unë kërë kom fillu në ASU, kam qenë, si me thonë, akademik, si entrepreneurship, jo që nuk më ka interesu, për së më ka shku me edhe janë. Edhe në raset rola, kur pjesë akademia hinë në entrepreneurship? Është e vërtet, është ka ndronë në kohë të fundit, mirë po është e vërtet. Ka vitit 2016, 2015, faktikisht një, është ajo National Science Foundation në Amerika, ajo që aty ku aplikojmë për projekte, për me bohu lëmtime. R&D, po, për akademik. Njonin nga udhese aty, më tha pëse s'pe fillon një kompani në këtë drejtim, me procesimin e zërit për shëndet. Se tha është edhe e vlefshme, po edhe nuk ka kompania tila. Aty fillova me hullumtu pak se si punon entrepreneurship, si mujnë me bo një kompani, edhe në 2015 e themelum një kompani bashkë me një kolege. Sa vite mandej kemi pas sukses, ajo kompania kemi arrit FDA, registration me një produkt FDA breakthrough status. FDA është the Food and Drug Administration, para se më përdor teknologjia. Natyrisht, sidom e thë dhe kur ka të bëjmë me shëndetësin, jenë ma shumë filtra ba e gjitron për më kalu. Bash, këto filtrat jenë edhe tron, po edhe do të
jën shumë, si me thonë, specifik se çfarë nivelit performancës do të me pas algoritmi për me pranu për me hi në përdorim. Mm-hmm. E ato, do me thonë, kemi te kalu edhe kompania u zhvillu deri si vjetë kemi exit. Pas një exit. Kemi pas një exit. Tashti, tu ka qenë rruga, tashti mundesh me hapë edhe kompani tjera. Qka deshta me kalu është që kjo sa Universiteti Visar, diçka që na mungon në shtetin Kosovë, sa pjesa Universitetit është e lidhën me nevojën e tregut edhe qëto student projects pa. Që na i shohim që me pas mundësin më shëndru në biznese ekzistuese, jo vishë me përfundu me një notë mirë që aty edhe mu fajlua e me hinë fijok. Dhe më thonë që kjo është diçka që na mungon se ka shumë studenta talentu në Kosovë edhe në sektorin ICT-s që vinë me beta verzionet produkteve ndryshme, që farverike, soverike, po cilat janë edhe përfundojnë si school projects. Po. Edhe që nuk vazhdojnë tutje me u jetësu një farfor, me kalu, po prapë për të përmene që ka mekanizma në Amerikë, ka në Izrael, ka në Gjermani, Kosova fatkecisht ka shumë pak përqindje të budgetit GDP-s që e qënë R&D, për thonë ku studentat mujnë me apliku për me vazhdu tutje qatë ide. Po, tash nuk e di saksisht për sa ekzistojnë, sa fonde ekzistojnë për R&D, mirë po munges problemeve këtu nuk ka. Fakultetet publike ekzistojnë për me ndihmu publikës, për me ndihmu shtetit. Kështu që është, ki drejt, është një mismatch këtu në mes problemeve që ekzistojnë në shtet, edhe punimeve që ndoshta po bëhen nëpër fakultete apo sa po mund me u transicionu ato publime prej shkrimeve notave në end users, në përdorim. Që pjesa e fundit, zakonisht, akademia nuk u marrë me këtë pjesë, mirë po unë e kisha thonë që është pjesa më e rëndësishme. Se edhe në Amerikë, ti mund është me konkludu një projekt me një punim që cili pranohet me një konferenca apo me një revist, mirë po aje nuk mjafton, se faktikisht nëse dënë me pas impact, nëse dënë me ndiku në si me thonë, domain, application, do të dhe ajo pjesa e fundit mu kalu. Në ASU, që në disa vitet e fundit, që kjo pjesa e impact, që kjo si me shëndru, mi shëndru hulumtimet në impact, jo vetëm në publikime, ka qenë, si me thonë, primare, kryesore. Mm-hmm. Më kanë shpallë dekan për commercialization, për mindimu edhe tjerëve, edhe profesorat tjerë se si me bo këtë transition from pay academic në entrepreneur edhe si me pas impact. A përshë që dhe me thonë një mentor i mirë, si qaj që t'ka thonë ty, pëse s'po këshyrë më shëndru në biznes? Dhe thonë ka njerë të vyjnë vishë një fjallë goje e pi dikujna për me t'i dhejës dhe drita që ti... Se nështëta mos t'i shkohën qaj me thomë se s'pe bënë qëto, t'u e këshmet vish një school project, një hullumtim i shfaj ludikon që t'u i shkohën online. Absolutisht, i kur vazhdojnë jetë për tëq me ato senet që nuk i din, nuk i konsideron, dhe më thonë, vazhdojnë që shtu vish drejt, që ato senet që i din, shumë ki drejt aty më pat hap, si me thonë mundësi që hej, eksiston edhe ki mundësi tjetër me entrepreneurship, me pas. Impact me një aplikacion. Po kthehemi pak te përmbajtja që kemi dhënë gjatë AI Camp, për ndryshe Visari ka qenë ndër të folësit kryesor në edicionin e parë të AI Camp, që në ICK e kemi sjell bashkë me SCP-n e Ylli Bajraktarit edhe Plug and Play, u majt muin maj, 5 ditë me plot aktivitete. Visari ka pasur një prezantim shumë të mirë, cilin e kemi gjeru, kemi me transmetu dikur ma vonë, po në deshta mbishmi u këthy disa prej highlights okay. Që i ki dhonë se qka është të ndodhë me inteligencën artificiale tash edhe qka duhet me prit që kome ndodhë në tarmen. Një fjali shumë që e majnë men prej që ati prezentimi ka qenë që jo se cili sen që duke të interesant me AI duhet mu shëndru me një tool për dhe sa nuk është e levërdishme. Edhe e ki pas një farë slajdi shumë interesant të me advetuarën në, në Arizona. Po, nëse vini në Arizona, atje kanë hinë përdorim do automobile autonome nga Google. Mm-hmm. Edhe ato në shumicën e rasteve punojnë shumë mirë. Po nejse rrugët e Arizonës jenë përshtashme për asi automobile, se jenë trashta, jenë drejta, shumë letë me vazi. Mirë po, këto kjera autonome nuk janë ku me ditë sa të menshme. Ato faktikisht janë trajnu në disa algoritme, edhe si një shembull konkret është një video ku
një automobil për para e kishte një bim në të bojt saksin në vete, po. Saksin mrapa. Edhe ky kerri autonom, unë nuk kemi ik saksis, edhe bimës si të kutu si pem. Po, ajo, njeri unë nuk kishë bo atë gabim, adhen, po. Kështu që është shumë e rëndësishme që jenë vetë dishëm se çfarë limite ka AI, edhe me kuptu se si mujnë ato limite, dhe më thonë me u... ato edge cases, mos me shkaktu dam njetë përdiqme kur të hin AI në përdërim. Mm-hmm. Që e kështë atonë është pika kryesore dhe pika ma e fështirë. U bosh shumë letë tash përshka këtë mjeteve që ekzistojnë online me kryu AI algoritme. Problemi maj madhë është si mi shëndru ato në produkte. Që aty kështë atonë është pika kryesore dhe që kjo është arsyja pse përveç chat GPT-s edhe disa produkteve tjera hala nuk kanë arrit me productize AI në shumë industri ku ka potencial me productize. Shumë flitet për të humbjën e veneve të punës, dje Porsche dhe Mira Murati ka thonë që mas pari kanë me hongër industria kreative. Po. Dhe më thonë ka dhe një farë mjegullë brenda komunitetit shoqënisë çka po na pret. Mu personalisht nuk më doku shumë kiamet, se dush mu përshtot AI is here to stay. Nërsa kështë mujtë shkurtimisht me nga të regu se ka është të shku zhvillimi AI-t në cilet sektor edhe në qka du të më buon nga gati qka për nga pret. Se lëvizit jenë shumë të shpejta, shpesh e marim shambull prej Nokia 3330 diri sa ka dole iPhone i parë me touch, një ku në 15 vjetë. Po ta është i prej iPhone-it 3 të i deti, për më ndurot brenda vitet për vjenë telefoni rritë. Ashtë i ndryshime teknologjike jenë shumë matë shpejta dhe matë shpeshta. Se sa që kemi pas që ato jemi mësu me telefona, kur në dulë kolor Nokia u bëjmë në doke kja metë. Kamerën kur e ashtu në masë e na vi që bëhë ma interesant. Ku jemi të shku vesarë dhe në qka du të më bëhë gati edhe si komunitet edhe si shëshni edhe si botë në përgjithsi? Tash. Kisha pas qef me u përgjigjë në mënyrë shumë sakt, po përgjigjja e sakt është kërkush nuk e din. Veç mund e madin me bisedu, pak me supozu se qka ka me ndodhë. Jënë disa industri cilat kanë me u prek përshka këtë AI. Creative industry është njën nga tyne. Tash nuk e di saksisht se a kami komplet ka me zhduk këtë industri edhe ka me shëndru komplet në AI, sepse prap kreativiteti i mendjes është i veçantë. Në shumë raste, të kur eshe këto prodhimet e AI, eshe që e ka një farë ngjashmërie, gjithat jenë të njëjta, kreativiteti i njeriut, mundet me përdor AI si mjetë, për me kriju produkte të reja, me kriju dizajna të reja që nuk ka mujtë për para. Ma mërmenja që aty ka me qenë ndikimi maj madhë. E kjo e përmenet shpesh, AI is not gonna replace people, AI is gonna replace people who don't use AI. Ma mërmenja që kanë me dalë dizajnë të reja për shkak të mundësive që i kryon AI. Jënë disa lami tjera ku më duket se ndikimi ka me qenë pak ma afat gjatë. Përmena shëndetin, apo mjekësin. Aty më duket se ka me pas vynë pak kohë deri sa të realizohet impakti i AI. Arsyeja kryesore është se nuk është problemi i zhvillimit aty, po këto janë që ka thash më herët, se të mund është me zhvillu një AI, po me ditë se si me integruat AI në sistem komplikum si sistemi mjekësis në Amerikë. Sistemi mjekësisë është jashtë zakonisht i komplikum. Nëse integron një mjetë të ri aty, është vështirë me parashiku se qëfar impakti mundet me pasë në të farë ekosistem. Ekosistemi. Po. Deri sa të zbatohen këto problemet ndryshme që mundet me dalë me introduction të një teknologjisë të re, ka me vytë pak kohë. Ma shumë kohë, në desat përshtatëme. Po që ndryshimet janë bajegi shpeshta. Betimin kërë kemi pasë në ndër epizodet e para, pa thonë që ka dole besë në AI, kemi pasë mëti për ku pa dole
me Google Drive, me Google Maps, po. Nuk i pas ato shiritat e kush, po. Ku ka halëzu më sinë që të rrugë se e ki kolonë të lovi. Po që kur nuk u folë ma shumë se sa në momenti kur dulë që qipitia. Po. E një farforme ke edhe shpërthyse që edhe tjertë me njësë. Masë e pa me një herë që dulë kjo e Google, Gemini. Edhe tjera që tashti non-stop, tashti edhe Samsung i ri që ka dollë, S24 që dollë si e-iPhone. Po. Tashti kanë t'integru me komplet. Po, ka drejt betimi që ka ekzistu teknologjia, ka ekzistu verzionet e AI edhe më herët. Që ka nuk ka ekzistu më herët, është që ke mundësia me kryu tekst, me kryu folje. Mm. Folja gjithmonë konsiderohet shumë personale, se të njetën tane deri para vitit 2022, nuk ke pas nëj teknologji që ka mujt me kryu, me folë, si kur njeri u që ishë mundet. Edhe ajo ka pas në ndikim të populata, edhe me thonë që kanë si me thonë një inflection point, që hej, wow, tash kanë rri kompjuterat me mujt me këthy përgjigje në shumë rastet sakta, ka njëherë problematike, mirë, për që ajo ka që e më nduket pika kryesore. Edhe, Visan, bos të tasaj që keni prezentu dhe jo, tash të kjo non-stop vazhdojnë të u pasuru, sa ma shumë të japim nga prompta, informata, dhënë online, kjo veç pasurohet edhe... Pasurohet modeli mrendshëm, tash qka problemi kryesorë momentalisht, ose mrenda këto algoritme, nuk din qka është e vërtet, qka është falsë. Okay. Din vetëm qka ka në dhëna. Mm-hmm. So, nuk mujnë me parashiku se qka ka me ndodhë në tardhmen, apo si me analizu situatën në tardhmen se nuk kanë ndodhë ajo, nuk egzistojnë ato dhëna. Kështu që problemi kryesorë momentalisht është modeli përmirësohet, modeli për me ta këthy tekstin përmirësohet, e ki tekstin ndoshta mundesh me kostimizu për aplikacionet ndryshme. Mm. Mirë po prapë se prapë është vështirë me ditë se nëse ja bën një përgjigje, a është e sakt apo jo, a është e vërtet apo jo. Se e merve që ato që e ka bëru mrena. Që e ka mrena, edhe pa e ditë ti vetë, pa e ditë me gjyku se e ka mirë a jo, për aplikacionet sensitive është problem me përdorë. Mm. Se nëse ta këthe një përgjigje, edhe përgjigja është jo e sakt, mirë po ti nuk e din që është jo e sakt edhe mandej merr një vendim si pas sërë përgjigjës, mandej mund tjetë problem. Disa prej aspekteve që i diskutum edhe një iCamp, me despojinën prej plug and play, kjerë në dhe aspektet i gjore që është bajagi sfidu se ka pos, unë e mojnë menë edhe ylli në senat edhe në kongres, takime me senator që me fillu adaptimin e, që me thonë, sistemi legislativ, se qysh ko më menagju krejt që kjo pjesë. Po. Më thonë që e pjesa e IP, Intellectual Property Rights, me konë ke probleme me Taylor Swift, a me njërën për këngëtarëve që e përdojnë... Scarlett Johansson. Scarlett Johansson, që e përdojnë në zonën, dhe më thonë që tashti pa shumë është të frikshme se qka është të orë dhe qka është të mujtë me bo. Po, me një minut zonët tënë mëj me kryu një verzion të shpendit artificial. Artificial. Po, edhe mandej qka shkruun shpendi artificial pëtet. Kjo ka me qenë një problem në tardhmen, cilin adin do me u marrë me të ko pas kohë, se ka me dalë verzionet të reja, njëra të reja cilat e përdori njerëzit AI, apo si përdori në dhënat për mu trajnu AI, që nuk jënë para pa për para. Kjo e deepfake, do me thonë verzioni i kryimi i zërit, apo i fotove, i mashave të që jënë falsë. Kjo është problemi i jashtëzakonshëm. Isha kjo shpia e bardhe e pat një grup të ekspertve të cilat mirën me voice cloning, apo që jenë ekspert të zërit, e u mledhëm bashk me folë për problemin e deepfakes. Për problemin, si mund mi zbut qëto rëziqet nga deepfakes. Mm-hmm. Në laboratorin tonë jem të punu me një teknologji 3, e cila është mikrofon i ri, si mikrofonin që i kemë qëtash. Mm-hmm. Mirë po e ka edhe një pajisje tjetër, e cila detekton prezencën e njeriut. Do me thonë, nuk incizën, nuk regjistron mikrofoni nëse nuk ka njeri offer duke folja dhe që pi fletë që ato fjallë. Kjo është, si me thonë, si captcha, kur të përdor captcha mm-hmm. për mehimin ai web faqe, kjo është si captcha për za. Faktik, kjo është mikrofoni nuk incizën, nuk e merë. Dhe mandej, masi që kur të hinë përdorim, atë dhije që qka do që ka dalë për këti mikrofoni, ka qenë një person më rapa aty të livrit buzë, të livrit gojen edhe të folë që i ka thonë ato fjallë. Mm-hmm. Me verifiku të dëgjusi
se këto kanë dalë nga nga buzë e njerëzit. Njeri. Po. Do të thonë deep fake është gjithçka që ti nin e shikon, po që nuk ka njerë trup njerë të afër ose gojë që flet. Po, a gjë ka kriju faktikisht një AI, që mund është me kriju një foto të shpendit në Gjermani, po, momentalisht. Ka qenë edhe një fjalim i Obamës që kanë marrë zonën e ti, ngjyra zonës, mos me ditë që s'ka folë ai, e kishe hongër si fore. Po. Po që komplet edhe mimika e fytyrës edhe zoni është i Obamës, po një fjalim që nuk është absolutisht i ti hiq. Po edhe tash mund është me paramendu se çfarë ndikimi mundet me pas kjo në zgjedhjet që përbohen në US momentalisht. E ka kriju dikush një deepfake të Joe Biden, edhe i ka thirr me mija njerëz në New Hampshire, mi thonë mos dini me votu se s'ka nevojë për një zgjedhje. Edhe ajo ka pas ndikim me siguri, po. Se shumë nga njerëz kanë menduar që është për nimet Joe Biden, po zonë i tina. Në të ardhmen ku me di se si ka më përdor kjo. Dorë zotit. Dorë zotit. Po do më këthi pak në Arizona, për shkak se për shumë vjetë Arizona State University është universiteti numër një ma inovativ në botë. Se qysh e tekun kësha pas qef me dëgju previsari, se qysh arriti, se qysh keni arrit me shëndru asun në universiteti numër një ma inovativ në botë, publik o fjalla, edhe me konkuru me MIT, me Stanford dhe me Harvard në Amerikë dhe në botë. Qka keni qëllja recepti? Qa ka bu asu? Recepti është të kthehem në çka thash më herët se deri në vitet deri më thon para 10-15 viteve fakultetet më të mira janë njohur si ato fakultete të cilat nuk pranojnë shumë njerëz. E kanë si më thon përqindjen e pranimit shumë të ulët. Dhe më ka shumë probleme hitena. Shumë probleme hitena. E SU-ja ka kthy këto komplet. Aty bashkë në si më thon vizionin e fakultetit e kemi we are judged not by who we exclude, but by who we include and how they succeed. Do me thonë ka diversitet madhë në të studentat. Por edhe të profesorat, përmenda më herët rëndësin e shëndrimit në qëtyne punimeve që i bojmë në real world impact. Qaj pjesa e fundit, në kohë fundit, është bërë shumë rëndësishme. Kjo vjen drejt pe prezidentit të shkollës Michael Crow, si këta profesora që janë aty, hulumtus që janë në fakultet, dhëtë me bëj Youth Inspired Research, dhe më thonë hulumtimet cilat janë, që e kanë një drejtim edhe për të mirën e publiku, që e zgjedhin një problem që ekziston në shoqëri. Edhe më mundu jo vetëm me qitë publikime, por edhe me realizu këto zgjidhje në real world. Edhe, po, që kjo është njëra prej edhe që jeni t'hapon me botën, përshkak se për juve që nuk e dini, ka 2 vjetë, që pse të regova në fillim që Visari ka dhomë brapa për komunitetet dhe për shëqni në Kosovë, është që Visari e ka fitu një projekt që quhet Just Innovate the Balkans në Departamentin Amerikan të Shtetit, me cilin është mundu me këthy kontributin edhe dretin personal, po edhe profesorëve tje në Arizona State University, jo veç për Kosovën, për komplet Balkanin. Vitin e parë kemi qenë Prishtinë me biznese edhe me ndërmarrës për krejt Balkanit. Tashti në maj, në fillim qeshorit, veç sa e përfundu me edicionin e dytë në Shkup, po më duket që kemi vazhdu prapë, po që është një program shumë i mirë edhe në shtatë divizore me atregu se qka ka gjithë në Kosovë, edhe ka jemi, edhe si Balkan, po flasë e në shtatë si tregi vogël është Balkani, është gati 20 milion me këshyrë halë-hal. Është treg i vogël edhe ka një problem tjetër, që nëse e këshyrë Gjermanin për shembol si treg, aty i ki pezojmë 80 milion banor, për të gjithë të flasin të njëtë në gjuhë. Për me arrit të 80 milion banor në Balkan, dhe shumë i përfshi 8 gjuhë. Kështu që është ju vetëm tregu i vogël, për treg me diversitet. Diversitet, ma. Po. E ka shumë, një sen që i kanë përbashkët gjithë që në Balkan, ty e përfshi Kosovën edhe vendet tjera, ka inovator këtu, ka njerë që kanë idejat mira. E që ka jemi mundu me bo me këtë Just Innovate the Balkans, është me i lidhë këta inovator me mentor në Amerikë, po edhe me entrepreneurs tjerë. Po edhe me investitor potencial. Edhe me investitor.
pika kryesore është nëse e keni produkt këtu në Ballkan, edhe nështa të ka dhez, këtu ke pas pak traction në rajon, edhe po donë me ditë se a funksionon i njëti produkt në treg të Amerikës. Njëra kryesore me bo ato është me bo customer discovery, dhe më thonë me fol me customers potencial që janë në Amerikë, edhe me këshyrë se qëfar probleme kanë ata, me këshyrë se a ka product market fit me këtë produktin që je ke zhvillu ti këtu për rajon. E, që kjo është, kisha thonë, është pika kryesore e Just Innovate the Balkans. Gjatë këti programit, se cili nga inovatorve, flasin me 40 potential customers në US. Disha pjesa ma e fështirë. Që e pjesa ma e fështirë. Po dush mi krytë dëtyra, të mund të qka që e keni mësu ndërmarsin, kur ka marrë pjesë programit e Just Innovate the Balkans, është që nuk është e letë puna e ndërmarsin. Nuk është veç një peq, edhe jo, i merë parët si merë parët. Qërë se cili për neve mundu me kryu një, si me thonë, një story, një tregim të mirë për pse një konsumatore blenë produktin tonë. Po du të me pas dhëna, du të me folë me konsumatore dhe me pyjtë atë një qëfar probleme kanë edhe me ditë me folë njërë shumë të sakë. E kjo program është, si me thonë, dizajnu për me arritë këtë. Êshtë dhe njëti program faktikë është në cilën unë e kom kalu që atëherë në 2015 që e përmena që i hina kësaj entrepreneurship. Atëherë patëm po me 100 intervista të konsumatorve potencial. Qajave është pika kryesore e programit që po të nuk është letë, është vështirë, nën orë diferencë ka me Amerikë për shemë në disa pjesë të Amerikës edhe në rajon këtu. Mirë po, kemi pas disa raste edhe nga Kosova, edhe nga Macedonia, edhe nga vendeve tjera që kanë pas sukses. Po, disa prej tyne, si me thonë ato që ekipet më të mira në program vjetë kanë ardhë në Arizona për me pitch, me një Venture Devils Demo Day, edhe i kemi lidhë edhe me investitorë dhe kanë prezentu para entrepreneurs edhe mentorët. Edhe që krejnë ndërmarsë që marrin pjesë, kanë qasë me një, që më thonë, me një bazë, database të madhët mentorëve, të profesorëve, që dhjetë për Drilionit, edhe për Gjorgjës, edhe për Ljartë, që kanë pasë në stop, edhe sa kanë qenë Prishtinë, parë në Arizona, intervista, konsulenca, mentorë, e që kjo masena vazhdojnë, për shambull, edhe kur krytë programi, mentori vazhdojnë me qenë mentori ekipës, edhe kush e di, mundet me qenë është investitorë në talme. Qashtu, so, se cili nga ekipeve ja u kemi gjetë një mentor i cili përshtatët apo është ekspert në atë lami. Edhe jo ekspert i lamis, po ekspert i commercialization, entrepreneurship, që kanë pa sukses vetë si entrepreneur, apo që jënë investitor. Këto shemboj që i përbene, se cili nga mentorve kanë vazhdu me punu me ekipet. Po. Kështu që qaj është, kisha thonë, njona nga pikave kërësore. Visari nuk vjen shpesh në Kosovë, po unë e kur në këmpo që ka nejtë ma gatë. Më tregoj parës që ju kam bujt 6 javë, sot që kënë për Shqipni, dje fulla me të thash, spelluna me na ikë. Përshak se s'dijet kur vjen herën tjetër, edhe erdhëm me bujt që të podcast në terasën tonë. Visar, sahar vjen Kosovë, a e shema mirë, a ma keqë? Cina tjenë për shtypet? Kosovë, më shëqnin, sektori, një cëkën? Cina është për shtypja, se na që jetojmë këto, kemi ankesa, s'kemi ankesa, përbollim i zëdit me sfidat në ryshme? Po, është e vërtet, me marrë me këshyrë se ku ka qenë Kosova para 20 viteve dhe, edhe ku është që tash, u është bëni transformim i jash zakonëshëm, adhen, kështu që me të përgjigjë direkt, jo që e shumë ma mirë, po e shumë ma mirë, edhe gjithmonë shumë progres. Tash, ata që jetojnë këtu, edhe përjeton ndrimet day to day, si me thonë, e kanë, është perspektivë ndryshe, edhe i kuptoj plëtsisht kur ankohen. Mirë po, si mas meje ka pas progres të jash zakonëshëm, dhe vetëm sukseset që kanë dojnë nga ICK-ja për shemull, për cilat unë e di. Ato jënë tjerë zakonëshme në rajon. Saj përket Global Entrepreneurship, kam folë me State Department disa herë për partner në rajon. Edhe gjithmonë, ICK-ja dele veçantë. Saj përket kësaj Just Innovate të bëndë. Kështu që gjithmonë e kam pa suksesin edhe peslartit, kështu për edhe tash kam ujtë në eksperiencu vetë. Nëse këshë mujtë, për shambull, si në aspektin e qeveritar, për shëqnis, ti cëkës, me dhonë disa këshillat, disa udhëzime, se qka du të me pas parasysh, për shambull, për me pas ma shumë dërmarës, me pas ma shumë njerë që e hinë sektorin ICT-së,
Shkolla, universitete që jo veç japin diploma njerëzve, po që japin rrugë për me qenë një biznes. R&D, cilat kishin me qenë, diçka, disa ndryshime që kishin mujtë, kishin pas qef mi pa në Kosovë. Po, një ndryshim kryesor është me bo një përmenda dhe me herët, me thonë si meqën mes problemeve që egzistojnë në shoqëri, edhe produktet që dalin nga fakultetet. Fakultetet. Po, në këto piquj produkte jo si produktet një kompanis, po qka do që prodhen fakultetet, ose persona që i trajnojnë, ose publikimet që i publikojnë. Për me ndodhë kjo dhëtë me ndru incentiva të fakultetit, dhe me thonë momentalisht, sa e dion tash nuk kam shumë eksperiencë me përmirë për me profesora që kam folë këtu, se cili njek publikimet, numërën e publikimeve, cila nuk është e jashtëzakonshme, se edhe në Amerikë në shumë vene është i njëti sistem. Mirë po me ndru incentivat që për shembol një profesori cili realizon me zgjedhë një problem të madhë shoqëror, ajo është shumë e vlefshme se një publikim me një revist diko. Që edhe ato më nëmru me ecë për para në karierë, për shemë, dhe ato më vlerësu në fakultet, ajo kësha thonë është shumë e rëndësishme. Ka energji të rinia, s'paku që më karohet në përmjet këti programit që... Po, vërtet, vërtet. ICK-ja gjithmonë është pëllëtë. Dhe më thonë, ka vullnet, ka studenta që janë kureshtarë, që ka pëmungon është kjo shtresa që me drejtu këta studenta për me bëzë gjidhjet problemeve që egzistojnë shëshri. Shëshni. Që kjo është dhe kërkesa jonë dhe pëmunome dhe na me ndiku. Me që thatë nuk duhet me arru që Kosova ka dhe probleme politike. Se shpesh ko folë, kemi folë me njështë shambull pëse nuk bëtë Kosova, si që po t'jo një që Bulgari, Poloni, Estoni. Po, na kemi halo probleme edhe me kështi tonë, dhe më thonë, ka probleme politike cilat unë e përbesoj është nështë atë vlerësim personat që pa u përfundu e duhet më asë e komplet fokusi më u këthy qëto që apo folëti. Përshkak se janë edhe konsumus, edhe të kosë, edhe të energjisë, edhe të qeverisë, edhe tonat, edhe lajmeve të ishe që mediat janë për plot politikë. Unë e u rritë a fmi e më konë kur e ka njës bisedimet, dhe më thonë, një fmi që u linë para 18 vjetë, sot i ka bo 18, hinë në fakultet, halo teme në njëtë e kanë në media, dhe më thonë bisedime në Bruxelles, në Vjenë, në Rambuje, dhe më thonë një probleme që pa u kry, nështë ashtë për më shifte dhe komplet. Letë e komune me ardhë atje, pe atje 4-5 ja këtu edhe me folë për aden qyshe kësha zgjellu në probleme. Mirë po jënë qëto probleme tjera për cilat nështë ta janë ma të rëndësishme, apo nuk mundën më zbatu zgjidhjet e këtyne problemeve për cilat falim sot pa u kry edhe këto, kështu që pajtona plëtsisht. Pajtona. Nësë të duna me majtë shumë visarin, kjo keni emi në epizod. Së më dhja kena harru diqka pa përmenë visarë? Jo, për mdo këtë kemi kry krejt. E kena kry krejt, ashtë visari, gati. Ne kërkuj fali drejnës, drejna kosari është bashkurë tja e visari. Visari pas ka me shku në Gjako sot, nesë pas ka më njësë për. Kristini thash me shku në qarëshi djetër sot, nështë ta vijë edhe në. Po, asë nja drejna pa që në Gjako, va? Jo, po zbon pa shku, pa i kërku sa munat e pa shku të pikat kryesore ati. Pikat kryesore, mi kry krejt tikat pas e nga më njësë, te keni shumë rëmë. A ka shqiptar tjerë në Arizona? Po, ka shumë që kanë ardhë. Êshtë një numër i vogël që kanë qenë atje para luftës, po mas luftës jemi rritë në numër. E po është Uraniko, se ti kënë Kosovë, Uraniko shkaj në Silicon Valley me plug and play, ne ishim leta bashkë, betim deva e... Po, po. Bizar një unë e thavi që edhe visare me mira moratin më ngin foto. E më bo krijet Albanian së Silicon Valley, po visare kemi bajage antarët komunitetit në Amerikë, sektorin ICT-së, ki njerëz, në Uber, ka qenë do këtë dhe drejna, po? Në Lyft. Lyft. Kemi në këto në Apple, e kemi betimin, ka tashti Eldita Taranën, e kemi në Google, po përmën me këto produktet. Më thonë, ka bajegi shqiptarë që janë të këqënë për këto big companies. Ka, që ka këmë hetu është në kohë të fundit, kur të ja u jep mundësin në popullit, i cili nuk e ha pas ma herët, gjithmonë ka me pas sukses, disa që të regojnë sukses. Kështu që kjo nuk është e qëdishme, që kjo është si me thonë generata e para për e dytë mas luftës,
e treta edhe katërta kemi pasë, edhe ma shumë kemi pasë sukses, tash vetëm me ata që janë në Arizonë. Kanë ardhë si refugjat, do me thonë, prej vendeve që ndoshta përveç Prishtinës kanë qenë kërkun tjetër më herët, prej Prishtinës direkt në Phoenix. Edhe fëmijët e tyne, kur e kanë realizu edukimin atje, po punojnë në Intel, po punojnë në Orbital Sciences, në disa vene që adinë se cili për një me emën. Do me thonë, vishë deshme në avonë mundësim bërë, nëse të zgjidhëm, s'ka fjallë. S'ka që në nalë. Jemi veç ashtot edhe si konkurus, se shë edhe në Evropë edhe në Amerikë, do me thonë që na e krymë punën. Edhe është një klub ekskluziv me konë shqiptarë që kur të takon diko tjetër, me njëherë e kini një lidhje aty për aty, hyqë pa e njoftë, aty në vetë si masë emnit. Vinim do këtë një ambasador, zdi cili pa thonë që ndërta populli vetëm në botë që nuk shë homeless, edhe që nuk zë gjithë kush ja bënë qarën një një tjetërit. Ti me shku në Arizona, kush dhe me konë një telefon, hej, visar, jam qështë në rrugë, nuk meqë aty, dhe më thonë dikur qarën të bënë. Absolut. Edhe që kesh njëna prej virtuteve më të mira, me qitë mesaj pozitiv për shqiptartë, na po e përmbyllim këtë edicion, këtë epizod, podcastit tonë, në balkonin e hapur, e kemi marrë që të kemi kopju për Albinit, për kryeministrit, e ka qenë edhe një balkonin e hapur, si një disë për balkonin e hapur, edhe për boneja në terasën e kryeministrisë. Visar, faleminderit shumë, që dora, kalofsh mirë në Gjakov, Shqipni, edhe rruga marrë për në Amerikë, shihemi prapë për të mira edhe emocional të menu për neve edhe kur të punojsh atje. Gjithsesi, gjithmonë. Faleminderit shumë shpend, faleminderit ICK. Faleminderit shumë.